Gjykuar nga niveli aktual i rezervës ujore të hidrocentralit të Vaudejës, nuk do të kishte vend për të shqetësuar se mund të ketë një krizë energjetike, pasi duket se do të jetë shumë normale kjo situatë. Ky hidrocentral po punon me kapacitet të plot në këtë periudhë, pohohet nga specialistët e tij për të përballuar kërkesat për energji elektrike në këtë kohë kur në tregun e importit çmimi ka njohur një rritje të paimagjinueshme më parë. Në punjan edhe hidrocentralet Koman dhe Fiers, por niveli i kënaqshëm i ujit në vaun e Dejës nuk është as pak i njëjtë me të dy hidrocentralet e tjera. Përkundrazi, kuota rezerve Fiersës ka rënë në 270 metra, e pazakont kjo për kohën kur duhet të ishte shumë më lart. Por shfrytëzimi i rezervës ujore që qarkullon në kaskadën e Drinit është detyruar nga thatësirat e gjatur dhe çmimi i lartë i energjisë elektrike në tregun e huaj. Sipas të dhënave të Korporatës Elektroenergjetike Shqiptare, për ditët e fundit, kuota hidrocentralit të Fiersës është në 270 metra, e Komanit në 172 metra, dërsa kuota hidrocentralit të Vaudejës është rreth 74 metra, ose në parametrat normale. Por gjithçka varet nga rezerva ujore e Fiersës. Me këtë ecuri, nëse nisin rreshtet e shiut nga tetore në vazhdim, situata e rezervës ujore mund të përmirësohet. Pra shpresat për frenimin e krizës energjetike në Shqipëri janë tek rreshtet e shiut dhe të doborës. Në të kundërt, kriza do të vinte duke u rënduar. Aktualisht në shkallë vendi prodhohen 17 milionë 500 mijë kilovat energji elektrike në ditë, ndërsa për të plotësuar nevojat e vendit duhen së paku 25 milionë kilovat. Sasia që duhet plotësohet merret në tregun e importit, ku sipas të dhënave zyrtare gjatë këtij viti janë shpenzuar 300 milionë euro për blerjen e energjisë elektrike në tregun e huaj. Kjo situatë varet nga fillimi i sinës së rreshjeve, përndryshe nuk përjashtohet mundësia që të ketë edhe kufizimet furnizimit me energji elektrike. Prurjet ujore në Fiers janë jo më shumë se 60 metër kubuj në sekond, sasi kjo e papërfillshme për të ndikuar në prodhimin e energjisë elektrike.